puna e komisionit blokohet. Komisioni hetimor i ngritur për zbardhjen mbi ndërhyrjet në serverat e tatimeve në dhjetor të vitit 2013 nuk do të mund të konfiskojë dokumentet e Ministrisë së Financave dhe drejtorisë përgjithshme të tatimeve. Propozimi kreu të komisionit, demokratit Arben Ristani u hodh poshtë nga votat e mazhorancës me argumentin se çështja është nën hetimin e prokurorisë dhe përpasoi nuk mund të ketë hetim paralel. Në mbledhjen e radhës pritet që të diskutohet mbi listën e dëshmitarëve që do të thirrën për të dëgjuar përpara komisionit. Dhe në rast se do na dalin në një